Andiamo in parte. Il presidente aveva ragione, nel senso Sicuro, calcio ha bisogno presidente, chi di cade dritto è futbolo di cane vuoi per tempo. con, infatti. Ogni tanto ci metti uno, due, tre anni Non per cambiare due o una se tre vieti squadra, per una tenere su la federazione. squadra, una federata. Noi abbiamo un mix di tutto, no? Dhe kjo është, Importanti calciatori esperienti kemi e calciatori një giovani mix che letarësh dhe të arrivano ri, por edhe forti. me esperienze, që janë të fortë. Poi, dopo di quello, noi iniziamo un lavoro di Më pas ne creare kemi nisur uno një punë spirito për di të squadra. krijuar shpirtin e Noi duhur të sappiamo di calcio, squadrës. so che E lei, njohim. permettere, lei, siamo Tu, praticamente tu dai. per cortesia. Unë di që ju Poi, kuptoni shumë mirë sai, futbollin, tu e hai njihni scritto un libro futbollin, nel che shuar dhe një libër 2016. në 2016 È un për uomo futbollin. appassionato di calcio come E io, appassionuar pas futbollit, ashtu si il edhe unë. calcio è complesso Futbolli e është non è kompleks, individuale, nuk lo është sappiamo, è individual, uno këtë e dim. sport collettivo Është sport e kolektiv. senza di spirito di Dhe pa squadra non shpirtin e si va da squadrës nessuna nuk parte. shkohet askund. Iniziamo a lavorare Kemi nisur punën e tutti i calciatori hanno dhe të capito. gjithë Io futbollistët e penso che kuptuan me noi njëherë këtë. possiamo dare un Unë mendoj senso di që equilibrio, di organizzazione a una ne squadra. i kemi dhënë sensin di equilibrio dhe equilibrio e organizimit di një Quello con squadre spirito dhe, si alza il livello, si alza il bashkë me livello e si shpirtin vede e dopo in squadrës campo. ngrihet dhe niveli dhe È kjo tregohet l'unica edhe në forma fushën e lojës. che ci Është vetëm trovo formë di fare una squadra forte al campo. Infatti, që noi siamo mund 11, të 12 o gjendet per creare 13. una squadra forte Noi in fush. siamo 23, 25, quello si nota e si vede Ne dopo. kemi 23-25 futbolistë që japin gjithçka dhe kjo shihet në fush. Në fakt, e di ku e kanë vënë të re, mister, kanë vënë re tek ndrimet. Për shkakun ka ju e dini, ju keni qenë futbollist vet, asnjë lojtar nuk ka shef largohet nga fusha. Edhe kur ai luan keq. Dhe zakonisht është trajneri ai që jep gjykimin që edhe për arsye individuale apo edhe për arsye taktike të zëmësoj një lojtar apo një tjetër. Gjëja që kam vënë re unë tek çunat e kombëtares është që edhe ata që ikin, ikin shpejt nga fusha, dhe ata që duan të futen sa më shpejt. Pra, shikoj që edhe aty ku normalisht çdo lojtar do ishte i pakënaqur, shikoj që ka një konsent, ka një marrëveshje, ka një harmoni mes lojtarëve, të cilët duan sikur t'japin maksimumin e tyre, qoftë edhe duke i lënë vendin një shoku tyre më të freskët. Dhe këtu unë dua ta kuptoj cili është thelbi i suksesit, ajo passwordi, fjala kyç që ju përdorni, që t'i bëni këto lojtarë të ndihen mirë edhe kur ata largohen nga fusha. Bene anche quando lasciano in campo, che non è una cosa bella per un... E poi quello è parte dell'spirito della Che ho squadra. spiesa è spirito di Come ex squadras. calciatori, io ho giocato, Un si sono stato futbolist cam sostituito e luajtur ogni e jam tanto zvensuar dhe mi è venuto ndonjëherë una che è bruttissima, non è una mica un facile. profondo in tribun dhe është nuk është diçka e Poi bukur, nuk quando është e lehtë. lavoriamo e per quello è importante, Por kur forse punojmë dhe kjo la është e domanda che ho lasciato rëndësishme, indietro, vivere a Tirana, come ha detto il Ti presidente, jetosh questo në è molto Tiranë, i importante vivere thash qua, edhe ce l'abbiamo presidenti una dua ti federazione jetoi pronta, këtu, ci kemi danno federatën tutto, ci gati danno që na tutto, ci danno krijon uno staff di 6-7 fra çdo mundësi, jemi staff brasiliani, prej 7-8 albanesi, vetash, jemi italiani, braziliani, un italian, argentino. një argentinës, E poi, shqiptar. uno e basta. Io i paro, po' Uno e një basta. mjafton. Firmiamo qua.